Bota arriti shifrën e 8 miliard banorve dhe diçka e tillë duket se ka ngritur pikë pyetje për cilat do doja të flisja me zotin Adir Mura, i cili më dëgjon në këto momente. Keni ngritur një pikë pyetje të madhe në një reagim tuaj në rrjetet sociale, sa i takon në numrit të banorve në botë, duke thënë se shifra 10 miliard në të ardhmen do të rrezikon të planetin. Pse e shihni kështu? Nuk është se shofun kështu, përshëndetje njerëzit, të gjithëve juve dhe ata që po na ndjekin në këtë moment. Nuk është se e them unë personalisht, unë s'kam bërë gjë tjetër përveç se marr studime të ndryshme dhe i diskutojnë së bashku. Për sa i përket diskutimit në fjalë, 8 miliard banor, ju e dini shumë mirë me një fjalë, se cili nga ne shpenzon 7 fishin e asaj çfarë duhet të shpenzojë njeriu zakonisht. Që është problemi kryesor ky. Për mos të folur pasaj për të gjitha problemet që i kemi krijuar planetit. Kështu që nuk është një studim që e kam bërë unë, e kam bërë studiuesi dhe mendohet, si pas studimeve, që nuk mund të te kaloi shifrën mbi 8 miliard. Biles thuet që 10 miliard banor mund të shkatronte komplet planetin. Kjo është të paktën nga disa studios, pasaj për mos futur në ato detajet ku na thonë që jemi shumë konspiracionist, ku mendohet si guides tonë, që thonë që jo më shumë se 200 apo 300. Po pse ndodh kjo, në bazë të çfarë, për ta shpjeguar sa më thjesht për ata që na ndjekin, si mund të shkatrohet planeti me 10 miliard banor? Shiko, si dorera, para disa viteve, një studiuese gjermane bëri një studim jashtëmase të rëndësishëm që shumë njerëz nuk e kanë kuptuar këtë çfarë do të thotë. Ajo studioi të gjitha ujrat e deteve dhe të oqeaneve dhe janë ndotur rreth 20%. Çdo të thotë kjo. Nëse i keni vënë re vitet e fundit, nuk kam stinët janë spostuar, nuk janë më si më parë. Dhe me problem me kalimin e kohës do ketë probleme akoma më të mëdha me klimën. Pra, në qovë se ne jemi 8 miliard sot dhe kemi ndotur këto ujra, që janë ujrat që bëjnë reciklimin, kujdes, të gjithë, le temi ambientit, atëre, çfarë mund të ndodhë me 10 miliard banor dhe çfarë mund të ndodhë nesër, sepse ne ato probleme që i kemi krijuar para 20 viteve planetit po shkaktojnë sot. Kështu që ato probleme që po shkaktojmë sot ne do shifen pas 10 apo 15 vitesh. Nëse flasim për shifra konkrete, aktualisht jemi mbi normalen që ka përballon planeti, po më thua? Si pas studimeve, po, me një fjalë, studiuesit thonë që në qovë se ne do të i kalojmë 10 miliard banor, është, shiko, nuk doja të tërë, se ka disa gjera në njerë që nuk mund të thuajnë në për rete sociale, apo diskutojnë këshu, këse janë gjera serioze, se po thuaj, pjesa dërmuese e njerëzve janë i gjumë, një pjesë e vogërë që janë zgjuar, thonë po e çfarë mund të bëjmë ne që jemi thjesht, jemi njerëz të thjesht, mendimi i kolektiv mund të ndryshoj shumë gjera. Doja të thosha me këtë që në qoftë të se gjithë planeti ka probleme përsëris të njerë me prodhimin të produkteve ushqimore dhe me konsumimin në total, jo vetëm të produkteve ushqimore, por edhe atyre, le themi, teknologjike, ne nuk arrim dot tot që të përmbushim këto. Merrem me mend nesër se çfarë mund të bëjmë. Si e shpëtojmë planetin ne, që të mos shkojmë në këtë pikë që thoni ju? Nënvizoa pak që para aty që ka disa gjera që nuk thuen. Në një studim, në një shkrim kohët e fundit, e gjeni gjithandej, nuk po flasum për e kanë bërë të tjerë, thonë që ne absolutisht nuk duhet të kalojmë 9 miliard njerëz brënda vitit 2027. Po, po të lexosh aty, në tekstet e tyre, kanë disa thëni që janë për të ardhur kesh, me një fjalë për të trembur. Kjo është me pak fjalë. Sepse aty duhet, me një fjalë, studiuar thellë që në qovë se dikush e ka shkruar sepse duhet bërë një kontrol i populatës. Kjo është ideja kryesore, me gjitha të ju thoni që ndotja dhe mënyra se si shpërdorojnë njerëzit në gjithë planetin siel në këto alarme, po themit, të cilat ngrihen, sepse nëse do të kishim një sielje tjetër të njerëzimit, atëre mund mos flisnim për shkatrimin dhe ndoshta mund tishtë dhe diku e përballueshme dhe një shifër kaq e lartë banorësh në planet. Kuptova qartë? Prapërsisht kjo, shiko, ne në qovë se gjendemi brënda një kupole, që është kjo toka, në qovë se ka pak njerës, nuk diskutojt atë frymë që thithim dhe atë azot që njeri, a i është i pakët, po sa më shumë t'jen dhe ashtë më keqështë, ndo njëri mund të të përshomu, po qëllidhje ka.
bota është një reciklim. Okej, okay, dakord, po është një studim që nuk është bërë nga ne, është bërë nga studiuës dhe thonë, bota, me fjalë planeti, resurset e planetit, po thuj se kanë mbaruar, bile s'doli ligji që deri në viti 2027 e tej, nuk do ketë më makina me karburë. Është qartë. Dua ta falenderoj zotin, sepse do ta falenderoja në fakt zotin. Po, jo, jemi drejt fundit. Doja t'ju falenderoja shumë për bisedën edhe që ndat opinionin tuaj zoti Mura. Faleminderit. Se është temë goxha delikate në fakt. Shumë faleminderit. Shumë shkurt do të kemi një hapësirë publicitare dhe pas pak do të jemi në një bisedë me zonjën Jorida Tabaku.